Ky emision mbështetet nga Birra Pea, Bini, Kava, Interex dhe Vala. Cili është qëndrimi përfundimtar i Lidhjes Demokratike të Kosovës për dialogun me Serbinë? A mbetet kushti që duhet së pari shkuar në zgjedhje dhe pastaj krijuar një platformë, pas edhe një ligj dhe ekipin negociator? Si shohin ata iniciativat e PSD-s dhe Alternativës për shkuar në një ekip negociator bashkë me partitë e pushtetit dhe kërkesat që edhe të tjerët LDK dhe lëvizjave të vendosur tu bashkohen? Sa po ndikon ideja e presidentit Thaçi për korrigimin e kufive në vetë procesin e njohjeve të Kosovës dhe në diplomacinë e jashtme? Çka me punën e qeverisë Haradinaj, çështjen e ushtrisë, çështjen e taksës për Serbinë dhe përfundimisht për vetë LDK-n. Për këto dhe shumë çështje të tjera, sot sërish ndodhemi në shtëpinë e ish kryeministrit, kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotit Isa Mustafa. Ju falenderoj që na pranuat, zoti Mustafa. Falenderoj që keni ardhur. Një rezolut ishte këtë javë me të cilën bashkë me lëvizjen vetëvendosje kërkua që sërish shkohet në zgjedhje. Nuk kaloi, cili është qëndrimi? Po ne vlerësojmë se domosdoshmërisht duhet të shkojmë në zgjedhje sa më shpejt. Vlerësojmë se kjo qeveri nuk po i bën mirë këtij vendi, ka shumë vendime të cilat nuk janë në dobi edhe të zhvillimit demokratik, edhe të zhvillimit ekonomik, të luftës kundër krimit, kundër korrupsionit. Pastaj kemi ndërhyrje në institucionet e pavarura nga ana e qeverisë. Kemi dështime në politikën e jashtme, dështime shumë të mëdha. Dështimet më të mëdha janë veprimet të cilat po i ndërmerr Serbia për tërheqjen e njohjeve të Kosovës. Pastaj dështimin Interpol, problemi liberalizimet vizave dhe mendoj se janë tubuar shumë gjërat që flasin se kjo qeveri nuk do duhet të vazhdonte më tutje dhe qëndrimi i LDK-s, por ja i akorduar edhe me vetëvendosjen ka qenë që të mblidhet kuvendi edhe të merret vendime ose të shpërndahet kuvendi ose të jap dorëheqje qeveria e cila vërtet siç u tha djen kuvend edhe është tërhequr sepse është e paprecedent që në mbledhjet e kuvendit mos ta kemi prezent asnjë antar qeverisë, nga kryeministri deri te antari i fundit të qeverisë. Dhe kjo natyrisht nuk është përpjekja e parë e LDK-s që gjatë këtij mandati të rrëzojë qeverinë Haradinaj, pra ka pasur tryeza për diskutuar një agjendë e cila do të përfundonte edhe me zgjedhje për dialogun, ka pasur iniciativa promocion, kjo fundit një rezolut. Asnjëra deri tash nuk doli e suksesshme, mes po vlerësohet se nuk ka votat mjaftueshme as në anën e opozitës që të ndodhë rrëzimi i qeverisë. Po dje nuk ishte vërtet edhe nuk u votu, por edhe po të votonte ishim të sigurt se nuk ishte votat mjaftueshme, sepse ndodhe që edhe opozitat mos jetë unike përpas në këtë rast LDK-s edhe vetëvendosjes dhe mos të kemi edhe votat në cilat kemi llogaritur më parë. Por po ashtu habitemi se pse edhe partitë opozitare, disa prej tyre dëshirojnë me çdo kusht të vazhdojnë edhe matutjet qeverisin, kur po shohin se do të thotë kjo qeverisje nuk po shkon mirë dhe nuk po i bën mirë vendit. Mirë, po ne nuk do të ndalemi me këtë, do të vazhdojmë. Po ju nuk e kishit ftuar Partinë Socialdemokrate dhe Alternativën? Po t'ju them drejtën, unë s'mund të them tani se si ka qenë teknologjia e thirrjes mbledhjes jashtëzakonshme dje. Mirë, po gjithmonë është praktikuar që themi gjitha subjektet që janë opozit, LDK-ja, vetëvendosja, Partia Socialdemokrate, Alternativa, të jenë së bashku, dhe ne gjithmonë kemi llogaritë se jemi në njërin anë karshi qeverisës tanishme, cila ka shumë vërejtje edhe cila jemi të bindur se nuk meriton qeverisë asnjë ditë këtë vend. Mirë, po dje u pa se tek PSD-ja kishte diskutime të përgjithësuara në cilat lëshoi horizonte shumë më gjatë se sa në qeverinë e tanishme, do të ishte një tentativë që të mbulohet qeveria e tanishme edhe që në një formë mirë indirekte të përkrahet.
të alternativa nuk ishin pjesëmarrjen e tyre në mbledhje. Dhe mirë po, me rëndësi është që LDK-ja, vetëvendosja të vazhdojnë edhe matutja, ne do të vazhdojmë që LDK do të mundohemi të bashkërendisim aktivitetet opozitare. Çdo rast me vetëvendosjen, por edhe me subjekte tjera në opozitë, nëse ato mesin në opozitë, nëse jo është mirë që tregojnë se ma nuk janë në opozitë, por kanë kaluar dhe i kanë bashkangjitë pozitës. Vetëm, siç e thash, nuk është pra tentativa e parë, por të njëjtën kohë duke dështuar ose mos qenë të suksesshme këto tentativa, mund edhe të çojnë në forcimin e pushtetit, me e tregon se potenca e opozitës nuk është aq e madhe sa për t'i bërë dëm. Dhe të kujtojmë se ishte edhe rezoluta e para disa javësh, kur në ditën kur duhet votohej një farë kornizimi i dialogut dhe ndalja e kompetencave që ja ka dhënë vetës presidenti Thaçi, munguan edhe votat e LDK-s, 4 deputet LDK-s nuk ndodheshin aty, edhe vetë kryetari i lëvizjes vetëvendosje. Po ishte e pa koordinuar, mendoj se nuk ishte e bashkërenditur mirë, sepse nuk mund thirret mbledhja nëse dihet se një numër e deputetëve nuk janë aty. Nëse ata lajmërojnë se s'janë, atëherë ka qenë mirë që përpara të njoftohet kryetari i kuvendit ose kryesia e kuvendit edhe të kërkohet që mbledhja të shtyhet për një ditë në cilën janë prezent gjithë deputetët e LDK-s në këtë rast. Keni kërkuar shpjegime ju deputetëve të LDK-s pse nuk ishin aty? Vetëvendosjes, në vërtetë kam kërkuar shpjegim nga kryetari i grupit, shefi i grupit parlamentar, ai tha që më kanë njoftuar, por do të thotë është bërë vonë që të kërkohet shtyrja e mbledhjes. Dhe mund të themi se kjo po i ndihmon një farë forme pushtetit? Po i pushtetit i ndihmon, themi, çdo mungesë ose çdo dështim i opozitës, por mendoj se nuk i ndihmon Kosovës. Nuk i ndihmon Kosovës, as që opozita dështojnë këto raste, as që themi një pushtet që është arbitrar, do të thotë, i cili po merr vendime arbitrare jashtë çdo rregull që të vazhdojë edhe matutit qeverisë me Kosovën. Ne do të vazhdojmë edhe matutje, do të mundohemi të koordinohemi mirë, do të marrim gjitha masat që gjërat të jenë sinkronizuara në parlament, të mos themi asgjë që nuk është realisht. Apo vreni seriozitet ju në këtë çështje? Po i konstatojmë disa lëshime pra në këto iniciativa. Mbaj mend se herave edhe ju kanë votuar në mocion votbesimi në një vendim që u tha u marr në mëngjesin e asaj dite, tonë se kishte koordinime me herët, ka pasur edhe raste tjera kur kanë rënë qeverit në Kosovë dhe kanë ndodhur në tentativat e para. Po të parë kanë ndodhur sepse kanë qenë koordinuara dhe kanë qenë të marrura vesh, themi në votbesimin i cili është bërë ndaj qeverisë që unë kam drejtuar, gjërat janë koordinuar, ne kemi pas informata se to koordinohen edhe këtu, edhe në Shqipëri, do të thotë ka pas takime janë koordinuar gjitha, janë bërë gjithë bashkë dhe s'ka pas problem që ajo të ketë sukses. Edhe më parë do të thotë kanë qenë gjërat me marrëveshje, sepse përpara është shpërnda kuvendi, por është shpërnda me një marrëveshje paraprake. Tani nuk ka ndonjë disponim që të shpërndahet kuvendi, sepse edhe qeveria dhe partitë e koalicionit po insistojnë që me çdo kusht me vazhdu e qeverisjen. Unë mendoj se jemi në një situatë tepër të rëndë, edhe themi situatë të brendshme të funksionimit institucioneve brenda vendit, por edhe ka shi komunitetit ndërkombëtar, sepse nuk jemi mirë në relacion me Bashkimin Evropian, nuk jemi mirë në relacion me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka takime individuale dhe po mundohet që përmes takimeve individuale pastaj më dhonë vlerësimet të përgjithësuara se puna don Amerika dhe Amerika puna përkrahu, se puna përkrahu Bashkimin Evropian. Takimet që i pati zoti Thaçi në... Po dhe zoti Thaçi, edhe këto që po bëhen shpesh me institucione dhe me përfaqësues ndryshëm të Bashkimit Evropian, mirë po vetë fakti që ne tani po dështojmë tek liberalizimi i vizave, se nuk ka vullnet të shteteve të Bashkimit Evropian që ata në këtë rast të pajtohen për liberalizimin e vizave, edhe vetë fakti që dështuam në Interpol dhe s'pat vullnet as i vendeve që kanë njohur pavarësinë e Kosovës që ato të na votojnë gjitha për antarësimin e Interpol, flet se do të thotë po ndryshohet qasja edhe përkrahja e Kosovës, edhe ne duhet bëjmë diçka, sepse ne është e domosdoshme që të kthehemi, ta rivlerësojmë vetveten, të shohim se do të thotë
ku i kemi problemet të brenda në mënyrë që sa i përket komunitetit ndërkombëtar ta kemi përkrahjen e tyre, sepse Serbia po zhvillon fushatë dhe tani si duket ata janë pozitë shumë më të mirë se sa që kanë qenë përpara. Dhe a keni bërë përpjekje që të gjeni ndonjë votë nga deputetët që janë në mazhorancë, me e dim pra duhet 61 vota, të cilat, siç po konstatohet, nuk i ka opozita, duhet vota shtesë. Dhe e dyta është rezolut. Edhe po të kaloj rezoluta, nuk është domosdoshmërisht se do të shpërbëhet parlamenti ose se do të bie qeveria. Po ne kemi pas shumë rezoluta. Themi, të njohur jemi për rezoluta, sepse propozohen shumë rezoluta, mirë po kemi pas gjithmonë probleme me implementimin e rezolutave, sepse si të tilla, ato shprehin themi një vullnet të deputetëve edhe të kuvendit, por nuk janë ligjërisht obligueshme që ato pastaj të zbatohen. Themi rezoluta të cilën ne kemi përgatitur me vetëvendosjen, e që ka të bëjë me integritetin territorial, sovranitetin edhe kufit e vendit, edhe se ato nuk mund të vehen tavolinë dhe diskutohen nga askush në procesin e dialogut. Ka qenë më shumë një përpjekje që edhe njëherë të rikujtojmë themi negociatorët e ardhshëm edhe presidentin e vendit se ato gjëra s'mund bëhen edhe që mos të presin ma vonë që kuvendi i Republikës Kosovës, ose në këtë rast po flas për LDK-n, për deputetët e LDK-s, se do të votojnë një marrëveshje e cila e then atë rezolutë me cilën paraprakisht në një formë është tërheqë vërejtja se për ato gjëra s'mund të diskutohet. Jo në edhe këto rezoluta tjera, do të qoftë bëhet rezolutë për shpërndarjet kuvendit, pa vendim për shpërndarjet kuvendit, rezoluta nuk është shpërndarë kuvendit, por është me rëndësi që do të shohim vullnetin që tipet një vullnet politik. Dhe ju prisni që deputetët do të votojnë që të shpërndahet kuvendit ta shkarkojnë vetveten në një fund? Po deputetët kanë votuar edhe përpara që ta shkarkojnë vetveten, mirë po deputetët nuk vendosin në asnjë rast themi pa pas një sinjal ose një disponim ose një përcaktim të partive politike cilave ju përkasin këta deputet si grup parlamentar në kuvend. Prandaj ne mund të presim individualisht për një deputet të 2 ose 3, por nuk mund të presim që do ta kemi një përkrahje tillë nëse paraprakisht nuk e kemi, mos them një konsensus, por një pajtoshmëri më të gjerë të subjekteve politike që të shkohet në zgjedhje të reja përmes shpërndarjes kuvendit ose përmes mocionit të mosbesimit, sepse janë vetëm këto 2 rrugë përmes cilave mund të shkohet në zgjedhje të parakohshme. Dhe para shumë janë 2 qasje kryesore të partive në opozitë, por edhe një pjesë të partive pushtetit që kanë për qëllim fillimisht që të ndalet iniciativa e thashit për dialoguar me Serbinë pa pasur një kornizim të qartë dhe pa pasur një ekip negociator. E para është që e përkrahni ju, si LDK dhe Lëvizja Vetëvendosje, që duhet shkuar fillimisht në zgjedhje, të rikonfirmohet mbështetja e qytetarëve dhe pastaj të krijohet platforma dhe ekipi negociator, dhe një qasje tjetër e PSD-s dhe Alternativës bashkë me Nismën dhe të tjerët, që pavarësisht a shkohet zgjedhje ose jo, të kemi një ekip negociator, një ligj për dialogun dhe një rezolutë e cila po ashtu synon që të stopoj ose ta kufizoj rolin e presidentit në këto negociata, si dhe ta shmang diskutimin e kufive për këtë. Në anën tjetër, ne po shohim se duke mos u arritur ose duke mos pasur konsensus as për njërin as për tjetrën, dialogu po vazhdon dhe zoti Thaçi po i vazhdon takimin dhe agjendën e tij. Tash unë mendoj se nuk ka kushte ose se ambienti në Kosovë nuk është i tillë në këtë moment që të zhvillohet dialogu. Duhet ndalur dialogu. Unë mendoj se duhet ndalë, përkohësisht duhet dialogu të ndalet, ose duhet të ngrihet, ose duhet të shtyhet, sepse përderisa Serbia po zhvillon fushat kundër pavarësisë Kosovës, edhe për çnjohjen e pavarësisë Kosovës, atëherë është absurde që ne tulim edhe themi se ne duhet tulimi tash me Serbinë, edhe të bisedojmë për njohjen e shtetësisë Kosovës nga ana e Serbisë, sepse ata me pas mendjen më na njohët,
Ata nuk punojnë krejt botën që me njohtë pavarësinë e Kosovës. Pra ju mendoni se fillimisht duhet ndalur fare dialogu me Serbinë? Fillimisht mendoj se duhet ndalet kjo çështje, duhet të bisedojë me aleatët tanë edhe me Shtetet Bashkuara të Amerikës ose me Bashkimin Evropian në mënyrë që ata ta bindin ose të ushtrojnë ndikim të Serbia që Serbia të ndalet një herë, sepse duhet krijohet një atmosferë për dialog. Në atmosferë për dialog s'kemi përderisa Daciçi vrapon gjithë botën kundër pavarësisë Kosovës për me tërheq, do të deri tani kemi pas paralajmërime dikun për 11 tërheqje të njohjes Kosovës, edhe nuk ka asnjë ambient real ose ambient të arsyeshëm mbi të cilën do duhej të zhvillohen negociata. E dyta duhet ne ta shohim edhe t'ja sqarojmë vetvete, sepse ne nuk e kemi sqaruar akoma se çfarë ne dëshirojmë nga ky dialog. Ne nuk duhet të vrapojmë edhe të bëjmë gara se kush po bashkangjitet ekipit të dialogut, përderisa nuk e dim se çfarë ne presim, cili është outputi i dialogut që ne presim. Por a mund të bëhet një platformë e përbashkët? Ose çfarë ne do t'japim, sepse në këtë rast gjitha paralajmërimet e kemi pasur edhe për ndërkombëtarëve, se në këtë rast Kosova duhet me dhënë diçka. Atëherë do të shihet pse me dhënë ne, kur ne kemi pavarësinë, kur pavarësia e Republikës Kosovës është njohur nga 116 vende, kur gjykata ndërkombëtare drejtësisë kanë njohur drejtën tonë që ta shpallim pavarësinë, kur ne e kemi kushtetutën dhe i kemi përcaktuar kufit tonë dhe integritetin, sovranitetin, e kemi rregulluar me kushtetutën e vendit, edhe ne kemi deklaratën e shpalljes pavarësisë, do të thotë në këta kufi. Pse tani të kthehemi edhe një herë të themi se nuk kemi bashkëbindur që Kosova është shtet i pavarur përderisa mos ta njehë Serbia. Prandaj ne e shohim të arsyeshme që ne të shkojmë zgjedhje, edhe mos ta bëjmë asnjë veprim para zgjedhjeve. Veprim mund të bëjmë, themi në atë kuptimin, themi tani të një iniciative që ka qenë vetëvendosjes, që raporti i cili është dhënë kuvend lidhur me marrëveshjet që janë bërë deri më tani, që diskutohet në kuvendin e Republikës Kosovës se cilat marrëveshje janë implementuar, cilat nuk janë implementuar, cilat janë efektet e këtyre marrëveshjeve dhe çka duhet bëhet matutje për atë që është biseduar deri më tani, sepse edhe ne kemi shtruar këtë çështje në DDK, ndërkaq për platformë do ta bëjnë institucionet që dalin nga zgjedhjet e lira. Këta që sot po vrapojnë pas ekipit negociator, këta s'mund të bëjnë platformë sepse këta nuk përfaqësojnë askënd. Mos të them në mënyrë absolute askënd. Si mendoni për mirë po përfaqësojnë numër shumë të vogël të qytetarëve. Në këtë rast themi edhe PSD-ja, themi është PSD-ja alternativa, si dhe partit A, K dhe Nisma. Po them për këtë PDK-ja tash po ka rezervë. Alternativa i ka votat që i ka marrë LDK. Do të thotë hynë në dialog me vota të LDK-s. Dhe kjo nuk është e ndershme sipas jush? Nuk është e ndershme, Ja keni thënë. edhe nuk është legitimimi i tyre. Pra janë votat e LDK-s tani. Edhe PSD-ja, themi ka votat e vetëvendosjes. Nëse PSD-ja identifikohet vetë para qytetarëve, edhe i merr votat e veta dhe besimin e veta do të jetë 2%, do të jetë 3%, do të jetë 1,5%, do të jetë 5%, është punë tjetër, mirë po do të çdo njeri të përballet me qytetarët. Te PSD-ja thonë ata ne kemi qenë kryetari, nën kryetarë, tash janë në parti tjetër, nuk është se kanë qenë si alternativa që kanë qenë disa të shpërndarë në për listë zgjedhore dhe pastaj kanë dalë. Pra ata kanë pasur rol në vetëvendosje dhe tash kanë dalur. Po vetëm do të çdo njeri do të konfirmoj votat e veta. Vetëm zoti Mustafa, është çështja se është edhe një naracion që mund të ndodhemi para aktit kryer, me që kërkohet që zihen afate qoftë Parlamenti Evropian para zgjedhjeve, qoftë derisa është zgjidhur çështja e emrit me Maqedoninë dhe një konflikt i ngrirë, Maqedoni, Greci, NATO hyri, Malizi, ka mbetur vetëm çështja e dialogut të Kosovës me Serbinë dhe ka një dakordim pak a shumë ndërkombëtar që duhet edhe me këtë pasur një zgjidhje. Kemi dëgjuar deklarime qoftë të SBA-s, qoftë të Francës, qoftë të Gjermanisë, qoftë të Britanisë së Madhe, qoftë edhe kemi edhe një takim që ndodhi me Putinin të presidentit Thaçi se duhet gjendet një zgjidhje me Serbinë. Dhe çka nëse ndodhemi në një situatë kur fuqitë e mëdha qendrat e vendosjes do të na kërkojnë me urgjencë një zgjidhje ose një dakordim dhe ne vazhdojmë secili të flet, jo duhet shkuar në zgjedhje, jo ky s'ka legitimitet, jo ai
po qeverisë kështu, opozita si ka numrat, pra të vazhdoj kjo gjendje, siç po vazhdon gati një vit, edhe me tutje. Unë mendoj se dialogu pa legitimitet nuk mund të bëhet. Zoti tha që po shkon, derisa gjithë ju po e thoni të njëjtën, po e përsërisni, ai po e vazhdon Jo, dialogun. Zoti tha që mund me shku, sepse fizikisht Zoti tha që nuk do ta ndalë askush, edhe Zoti tha që për aq sa i përket me kushtetut, ai mund ta përfaqësoj vendin jashtë. Mirë, po Zoti tha që mund të dialogoj, edhe pse s'ka drejt që dialogoj, sepse dialogon qeveria, jo presidenti i vend. Pa drejt po e bën. Pa drejt, por ajo marrëveshje e cila vjen nga Zoti tha që në kuvent, ai duhet ta dinë, edhe Zoti tha që edhe të tjerë që po insistojnë, se LDK nuk do ta voton. Ne s'do ta votojmë një marrëveshje. Nëse është e keqe. Apo pavarësisht. Pavarësisht. Cila marrëveshje vjen nga Zoti Thaçi? Asnjë marrëveshje, do të thotë ne s'do ta votojmë, nëse nuk kemi një marrëveshje paraprake, një themi marrëveshje gjerë, mos them konsensus, sepse konsensusi duhet është vështirë të arrihet tërësisht që gjithë të jenë një gojë për një vendim, mirë, po asnjë marrëveshje për cilin na paraprakisht nuk merremi vesh. Ne po themi se askuj s'do t'i pengoj që ne të legjitimohemi para dialogut, që pastaj pavarësisht kush do deli pari, dyti, treti, ne si LDK do të pajtohemi të jemi pjesë dialogut, por duhet ta kemi legjitimimin. Nga tash ju jeni të gatshëm garantoni se do të jeni pjesë e dialogut. Ne do të jemi pjesë e dialogut. Pavarësisht rezultatit. Edhe do të pavarësisht se sa do të marrim vota, çfarë përkari do të marrim nga qytetarët, por ne kur të hyjmë proces zgjedhor, ne do t'ju themi qytetarëve se ne do të futemi në dialog. Dhe ne do të përkrahim interesat e Republikës së Kosovës. Mirë, po për neve do të s'ka nevojë as të bëhet ekip negociatore, as të bëhet grupi unitet. Nuk e shihni si opcion që të bashkoheni para zgjedhjeve në asnjë iniciativë për ekip negociator. Dialogun do ta zhvillojnë institucionet e Republikës së Kosovës. Dialogun do ta zhvillojë qeveria, presidenti do ta kryejë rolin e vet që i takon me kushtetut dhe në atë rastin nuk do ta mohojmë atë rol të presidentit. Ministri do ta bëjnë punën e vet në fushat ndryshme të cilat do të negociohen me Serbinë në Bruksel, edhe opozita po ashtu mund të bëhet pjesë e asaj, pavarësisht themi ku është edhe LDK-ja. Ne do të bëhemi pjesë, po do të bëhemi pjesë pas zgjedhjeve. Nuk do të bëhemi pjesë tani, nuk do t'i bashkangjitemi ne trenit të dikujt, sepse nuk besojmë te. Nuk besojmë për arsye se ka filluar keq, edhe me deklaratat presidentit për themi bashkimin e luginës Preshevës, pastaj për korrigjim të kufive, të thotë edhe duke mos e shpalos edhe iniciativën e vet edhe idenë e vet tërësisht para qytetarëve të Republikës Kosovës dhe para partive politike. Ende nuk ka qartësi, thoni, për idetë e presidentit. Jo, ka qartësi, vetëm në atë se Kosova do të fitojë territorin e themi Kosovës lindore, ose të luginës Preshevës, por kërkush nuk thotë se çka duhet t'jap Kosova për me marrë atë. Tash nëse Kosova s'duhet me jap asgjë për luginën e Preshevës, askush s'është në Kosovë që nuk pajtohet që ne ta marrim luginën e Preshevës, pse mos me marr? Mirë, po do të thuhet se por kurse si që Kosova të ndroj kufit dhe që Kosova të ndryshoj në pikpamje të madhësisë të territorit saj dhe asaj që me kushtetutë dhe me deklaratë të pavarësisë kemi shpallur. Çka nëse pa ju formohet ekipi negociator, ku është edhe një pjesë e opozitës, madje përflitet se mund të jetë edhe një pjesë e deputetëve të LDK-s ta përkrahin këtë. Deputetët e LDK-s nuk do ta përkrahin. Absolutisht asnjë. Ne ju thonë aty në udhamar. Po kush e përkra, udhamar nuk është LDK. Udhamar kofte jo në Assange, por kur të vinin në kuvent, na i kemi qëndrimet tona. Ne s'ju besojmë. Asnjëri prej tyre do të nuk i besoj. Vetëm për LDK-n ta qartësojmë, nëse ndonjë deputet i LDK-s do të votojë ekipin negociator ku s'do të hyjë LDK-ja, ju atëherë ndërprerni bashkëpunimin ata. Ai s'është qëndrimi jon. Ai nuk i përfaqëson, asnjë deputet nuk i përfaqëson qëndrimet e LDK-s nëse ata votojnë për ekipin negociator. Që i bie do të përjashtohet nga LDK-ja? Jo, për masa s'po flas, sepse mirë po do të thotë unë deklaroj edhe sot që qëndrimet e LDK-s janë tonë. Ne kemi pas këshillin e përgjithshëm para 2 javësh, kemi përcaktuar platformën tonë për dialog, themi orientimet bazë të LDK-s për dialogun. Kemi thonë qartë se do të thotë ne e përkrahim dialogun për zgjidhjen e problemeve edhe me Serbinë sikurse edhe me vendet tjera fqinje.
ne dialogun e shohim vetëm si dialog në mes dy shteteve, edhe si dialog në mes Kosovës dhe Serbisë, jo ma si dialog ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, sepse përmes kësaj themi janë mundu që në një formë ta avullojnë pavarësinë edhe shtetësinë e Kosovës, duke mos u thirrë kur në shtetin e Kosovës, por vetëm në Prishtinë edhe në Beogradin. Ne dialogun e bëjmë vetëm për njohje reciproke edhe për asgjë tjetër, dhe pastaj në kufit ekzistues në kufit ekzistues do të pa asnjë ndryshim sa i përket kufive, sa i përket sovranitetit, sa i përket integritetit territorial, edhe që marrëveshja që do të arrihet, do të votohet me 2/3 në kuvend, ashtu siç kushtetuta e parashë, do ta pranojnë Komisioni Evropian, që nënkupton edhe 5 vende që se kanë njohur pavarësinë e Kosovës, edhe duhet pashtu Këshilli i Sigurimit të Kombeve Bashkuara ta pranojnë në mënyrë që të bëhet korrigjimi ose të hiqet rezoluta 1244 në mënyrë që ai mos të vlejë edhe matotje, dhe që dialogun duhet ta zhvillojë qeveria, sepse është obligimi i qeverisë ta zhvillojë. Qeveria apo ekip negociator që se that edhe në pozitë nëse bie në jetë LDK-ja, nuk do të refuzojë që të marrë pjesë negociata, ashtu e that. Pas zgjedhjeve. Po vetëm se dialogun do ta drejtojë, do ta udhëheqë qeveria. Kryeministri i vendit dhe mundet pastaj në ekip negociator, qoftë si qeverin vete, por duhet të jetë kryeministri. Kryeministri. Mirë, po mandej edhe opozita mund të kyçet edhe të jetë pjesë aktive e atij, mirë, po qeveria ka rolin e dialogut edhe ne do ta kemi besimin në institucione, mirë, po institucione të cilat do të dalin me legjitimim qytetar për këtë punë, sepse ne në asnjë rast në zgjedhjet e kaluara s'kemi thënë se ne do të hyjmë dhe ta bëjmë marrëveshjen përfundimtare me Serbinë, ose do të diskutojmë me Serbinë kufit ekzistuese, ose do ta bëjmë korrigjimin e kufive, do të jetojnë mandate që askush si ka marrë para qytetarëve. Ne kemi thënë se mund të bëhet. Mirë, po është ditur që çështja me Serbinë duhet zgjidhur një ditë më parë. Është qëndrimi i secilit subjekt politik që të heqet qafe njëherë mirë Serbia. Mirë, po duhet të shifet se për cilat çështje ne mund të merremi vesh në mënyrë që ta heqim qafe këtë. Por në asnjë rast themi për ndrime territorëve ose për shkëmbim territorëve ose për ndryshim të kufive. Dhe thash është opsioni tjetër që të ketë ekip negociator nga, siç është propozuar, Fatmir Limaj nga qeveria, nëse hyni ju dhe lëvizja vendosje Shpend Ahmeti nga opozita, çka me rezultatet e këtij dialogu? Nëse ndodh po flas. Mendoj që ta vetë mund me bë çefin vete, por asnjë rezultat s'ka me pas, sepse s'mundet PSD-ja me përfaqësu opozitën në dialog. Pik, s'mund ne kem pas në herën e Farseda Bajramovićin, po të në përfaqësues të Kosovës në Beograd, edhe do të thotë edhe tash mund duket si punë e setës, sepse s'bën këto punë kështu. S'mund opozita nuk mundet me e përfaqësu dikush i cili tani peshon bazë të matjeve të opinionit publik rreth 2% të përkrahjes së opinionit. Dhe rezultatet e tyre, çfarë do qofshin, nuk do t'i pranoni si do t'i pranojmë si tillë. Në mundësinë e shkuarjes në zgjedhje, po flisni shumë për bashkëpunimin me lëvizjen vetvendose. Është përmendur edhe mundësia e bashkëpunimit një listë e përbashkët. Keni diskutuar për to? Nuk e kemi diskutuar, por ne tash në një formë përbojmë një farë sprovet, mundësisë bashkëpunimit edhe si partitë të opozitës me vetvendosje. Tash ne në mbledhjen e fundit të Këshillit të Përgjithshëm kemi aprovuar platformën për zgjedhje. Dhe kemi përcaktuar krejt rregullat dhe gjitha instrumentet e LDK-s për zgjedhjet e ardhshme. Dhe parimisht ne kemi thënë se ne në parim do të hyjmë vetë në zgjedhje, do të pa koalicione parazgjedhore. Mirë, po është përcaktimi i Këshillit të Përgjithshëm. Si do të thotë si çështje parimore. Mirë, po natyrisht se neve gjithmonë kemi probleme atë vendimin e gjykatës kushtetuese, në pikpamjen e asaj se kush e merr pastaj drejtën e nominimit kandidatin për kryeministër të vendit, ato bën grupacioni politik ose partia që na dele e para, dhe ne do të kemi kujdes edhe aty, do të thotë sepse ne do të hyjmë zgjedhje, po do të hyjmë zgjedhje me fitu, nuk do të hyjmë zgjedhje vetëm sa për ty në zgjedhje. Në këtë rast ne nuk kemi përcaktuar për koalicione parazgjedhore me asnjë subjekt politik, por është çështje e cilën ne as me vetvendosjen, por është çështje e cilën ne do ta diskutojmë kur i vjen koha me diskutuar, do të marrim vendime. Me gjithë do ta diskutoni?
Apo keni vijat kuqe? Vjetë ku që s'kemi vu për prakisht, por ne natyrisht se nuk do të bëjmë koalicion me ata që na kanë tradhu dhe me ata që s'kemi mujtë themi të merrem me vesh ose të cilët e kanë thy marrëveshjen. Ju ka tradhuar PDK-ja. Po. Dhe me ta nuk do të bëni absolutisht koalicion. Unë mendoj se nuk kemi pas në asnjë rast përkrahjet antarësisht LDK ose do të votuesve tanë që të bëjmë një koalicion të tillë, mirë po ne me platformën tonë zgjedhore s'kemi thonë se me kënë bëjmë dhe me kënë zbëjmë koalicionin, po them kështu do të po shprehin një vullnet të antarësisë tonë dhe një vullnet strukturave politike të LDK-s, se do të thotë nëse është thy marrëveshja nga një subjekt politik me të cilin kemi qeverisë, edhe cilin marrëveshje na se kemi kërkuar, po vetë kanë pa propozuar që do të thotë ne si parti të koalicionit asnjëherë nuk e përkrah mocionin e mosbesimit, jo tash më bën vetvetes, po edhe me ta bën të tjerët, ata kanë organizuar vetë, prandaj është shumë problem që të kesh besim, dhe thosh ja edhe një herë hyjmë bëjmë eksperimente me juve. Në këtë rast edhe lëvizja vetëvendosje ka votuar për të rrëzuar. Me lëvizjen vetëvendosje keni pasur përplasjet ndoshta më të mëdha gjatë mandatit sa keni qenë ju kryetari i qeverisë. Keni thënë edhe vetë, ju kanë sulmuar edhe në shtëpinë ku jemi këtu me Molotov, e keni quajtur gomari zajednicës zotin Albin Kurti, i keni akuzuar se kanë dashur ndoshta edhe t'ju vrasin duke ju hedhur para veturës, pra gjësende që mund ta rrotullonin veturën, i keni tejkaluar gjitha këto? Ta shtatojnë çështje të cilat themi nuk mund të fshihen për një ditë dhe nuk mund të shlyhen sepse kanë ndodhur. Mirë po edhe lëvizja vetëvendosje, edhe AK-ja, edhe Nisma kanë qenë parti opozitare. Tash ato i kanë shfrytzuar disa instrumente të opozitës, të cilat nuk janë të rregullta dhe të cilat na kanë dëmtuar shumë. Hudhja gasit të sjellës në sallën e kuvendit nuk ka qenë vetëm problemi ynë që është duk vetëm Kosovë ka pa gjithë bota dhe themi kemi lënë një pamje shumë të keqe me atë. Pastaj hudhja gasit në vërtet shisheve Molotov edhe ndërtesën e qeverisë, edhe ndërtesë të kuvendit, edhe të shtëpia ime këtu, edhe pastaj bombave, kush i ka hudhë, kush jo, themi në 2 raste ka pas edhe të Murat Mejhe edhe në televizionin, radio-televizionin e Prishtinës, pastaj gjujtja me granate, ndërtesës kuvendit, do të janë çështje të cilat nuk munden lehtë të harrohen, edhe për të cilat ne do të krijojmë kushte që mos na ndodhin kur më, mirë po do të thotë në këtë rast nuk ke shumë zgjidhje, sepse e ke një parti e cila ka thy marrëveshjen me cilin ke qeverisë, edhe ke parti tjera të cilat kanë qenë në opozitë. Ja keni falur vetëvendosjes këtu? Edhe të cilat themi janë marrë me këto çështje, tash vetëvendosja është mirë mja fal vetvetes, edhe më korrigjuar në mënyrë që kur në asnjë rast mos më marr me veprime të tilla, sepse ato veprimet e tilla nuk i bëjnë mirë këtij vendi, por do t'ja kërkoni ju? Do të thotë nëse vihet të një bashkëpunimi jashtëm? Si do të po duhet, themi, disa çështje duhet të rregullohen në bashkëpunimin e ashëm, nëse bëhet bashkëpunimi tash po flas se do të ndodh ajo, mirë po nëse ndodh, themi duhet që disa çështja e dialogut, themi duhet zgjidhet çështja e ekonomisë, edhe konceptet ekonomike duhet të sqarohen. Janë disa çështje të cilat janë fundamentale sepse megjithatë ne jemi njëra parti e qendrës djathtë, jam themi majt tashmë të së nga qendrës majt ata ja përcaktojnë veti ku janë, mirë po janë edhe parti tjera, themi me të cilat na duhet nuk i përjashtojnë as të tjerë. Do të llogarisëm, nuk i përjashtojmë as të tjerë, do të llogarisëm, themi se si të bëhet sepse ne mund të hyjmë si LDK vetë në zgjedhje, edhe jemi të bindur që kemi pas përkrahje të mëdha të qytetarëve. Mirë po edhe nëse dalim të partë, ne s'mund të qeverisim vendin vetëm vetë, sepse vetë fakti që kemi kushtetutën kështu si kemi, që kemi 20 vendet garantuara në kuvend për popullatën jo shumicë, 10 për serbët edhe 10 për minoritetet e tjera, flet se askush nuk mund të bëjë 61 deputet vetë që të qeverisë me vend. Edhe orientimisht duhet me pas një marrëveshje me dikën që të qeverisë. Është përfolur shumë edhe nga LDK-ja, qoftë edhe nga zoti Lutfi Aziri, se me lëvizjen vetëvendosje do të jetë vështirë bashkëpunimi edhe për një arsye tjetër, për mosgadishmërinë e tyre që të respektojnë figurën e ish presidentit Kosovës, kryetarit të LDK-s, zotit Ibrahim Rugova, siç e dim,
nuk kanë shkuar asnjëherë te vari, do të jetë një çështje që duhet diskutuar në një të ardhmen? Ne nuk e kemi diskutuar brenda këtë çështje themi në LDK. Janë deklarime të njerëzve të LDK sepse ne të gjithë respektojmë shumë presidentin Rugova dhe të gjithë jemi të lidhur me figurën e tij dhe me kontributin e tij që ka dhënë LDK. Edhe natyrisht ne s'mund të pranojmë që themi të jemi bashkë me dikën i cili e urren e figurën e presidentit Rugova se nuk e respekton për as sa meriton Rugova të respektohet. Sepse kërkën s'mundesh me shtime zor me dash. Ne kemi pasur edhe kryetarin e kuvendit përpara, i cili s'u shkon asnjë rast te vari i Rugovës, mirë po s'është marrë kërkush me atë çështje. Ajo që është me rëndësi është me rëndësi këtë rast. Po, është me rëndësi që ne të kemi themi një relacion korrekt, një respekt korrekt, sepse ne nëse nuk e respektojmë themi fundamentin e LDK-s nga një partner i ardhshëm, këtë rast po flas vetëm për vetëvendosjen, por edhe tjetër nuk e respektojmë edhe ne themi atë subjekt politik, atëherë është vështirë të qeverisësh me te, prandaj janë çështje për cilat ne duhet diskutojmë atë. Por ju nuk e përjashtoni as AK-n, as nismën, as PSD-n pas marrjes në zgjedhje. Në asnjë rast nuk e përjashtoj. Në asnjë rast nuk e përjashtoj, për PD-n mbetet çështje e vendimit të Këshillit Përgjithshëm të LDK-s. Sepse megjithatë Këshilli vendos, nëse nesër Këshilli vendos që nuk ka vija të kuqe për askën, atëherë themi unë e pranoj çdo vendim të Këshillit Përgjithshëm, se ne me vendim të Këshillit Përgjithshëm edhe kemi bërë koalicion me PD-n. Në asnjë rast kisha hyrë pa pas përkrahjen e pjesës dërmuese të Këshillit Përgjithshëm, është organi më i lartë mes dy kuvendeve, i cili edhe me statut vendos për këto çështje. Shpesh thuhet se ajo ndikohet edhe nga disponimi i liderit, i kryesisë, mes ju, siç e dim, dhe nuk do t'i kthejmë gjatë, po 6 muaj kishit thënë nuk shkojmë me PD-n dhe pastaj u arrit marrëveshja, shkojnë Këshill Përgjithshëm, u krye ajo. Po shkuj sepse u bllokuam dhe kishim edhe sugjerime edhe rekomandime të partnerëve tonë ndërkombëtar se duhet dalin prej kësaj situate. Unë kam qenë atëherë edhe themi kam biseduar edhe me përfaqësues të Shtetit Bashkuar të Amerikës edhe me ambasadorën amerikane këtu, kam qenë edhe në zyrën me zyrtarët, themi shumë të ngushtë të kancelarës Merkel, atëherë kam biseduar në Berlin me ta, do të kanë qenë sugjerimet që LDK-ja duhet me çdo kusht ta merr përgjegjësinë, edhe nëse ju se merrni përgjegjësinë, atëherë ne s'kemi asnjë arsye që ne tash ta marrim përgjegjësinë për Kosovën, nëse ju vetë mendoni për atë, është çështja juaj se si ju do të silleni ndaj përgjegjësisë që keni ju për vendin e juaj edhe për rolin që keni atje. Janë dhënë edhe disa kufizime tyre tash, po flas për atë se me kënë bën edhe me kënë nuk munden në atë rast të shkohet në qeverisë të vendit. Jemi kthye, unë i kam lajmëruar, i kam informuar dhe partnerët me të cilët ishim atëherë, që unë do të diskutoj në Këshill Përgjithshëm, në mënyrë që nëse Këshilli heq vijat e kuqe ose kornizat, atëherë do të thotë ne do të hyjmë edhe ta marrim përgjegjësinë, ose marrim përgjegjësinë me qeverisë, ose do të llogarisim se do të mesim në opozitë, edhe si opozitë. Çka nëse përsëritet një situatë e tillë? Ju shkoni në zgjedhje vet, po flasim për situatë hipotetike, nuk del një të parët, PD-ja ju ofron sërish që të bashkëqeverisni duke ju dhënë kryeministër. Jo, mendoj se para PD-s do dalim larg, kështu që nuk i vjen PD-s fare më na ofru neve, por është me rëndësi se do ta bëjmë ne një qeveri e cila do ta shkop shtetin, që u kap shumë, e cila do të rikthej relacionet e mira me komunitetin ndërkombëtar, me Bashkimin Evropian edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila do të punojnë këto dy sferat themelore të cilat po duket se është interesi më i madh i qytetarëve, themi tek papunësia dhe punësimi, tek zhvillimi ekonomik, tek lufta e krimit dhe korrupsionit, edhe tek arsimi dhe shëndetësia, do të janë fushat për cilat qytetarët tanë kanë interesimin më të madh, sepse ata nuk mund të ushqehen ose s'mund të rregullojnë standardin e tyre, ose problemet që kanë me papunësitë fëmijëve ato marrin na gjithë ditën me dialogun e me Serbinë, çka po thotë Vučići, çka po thotë Dačići, çka po thotë ky tjetri, edhe do të thotë ajo bën taksat ja rritëm, ajo zvoglum taksat, do të thotë ato nuk i zgjidhin problemet jetike të qytetarëve, por me ato probleme s'po merret askush. Që nga udhëheqja juaj me LDK-n keni pasur një parim që duhet kandidati nga LDK-ja, pavarësisht koalicioneve, të jetë kandidat për kryeministër dhe bartës i listës. Mbetet ky qëndrim
edhe në çfarëdo vendimi për koalicionet e ardhme? Po, ne në asnjë rast nuk do të bëjmë marrëveshje me askën, nëse kandidati i LDK-s nuk do të jetë kandidat për kryeministër edhe kryesuesi. Pra ky është një kusht që nuk negociohet me askën. Është një kusht që nuk negociohet, sepse ne mendoj se kemi drejt plot ta bëjmë këtë, sepse kemi dalë në zgjedhjet e fundit lokale, kemi dalë larg partia më e madhe, më e parë, do të thotë më përkrahur, edhe në sondazhet të cilat po bëhen, do të thotë po qëndrojmë mirë. Puna e sondazheve nuk është punë e cila të marrë kontinuitet, sepse aty mund të ketë lëvizje, mirë po është me rëndësi që ne, sepse lëvizjet varet edhe prej kësaj që po ndodh në jetën e përditshme, por ne do të mundohemi maksimalisht që ne në fushat të cilat ne jemi më të mirët, edhe mund të ofrojmë zgjidhje më të mira për qeverisjen e Kosovës, ato fusha ne t'ja bëjmë të qarta qytetarëve dhe ne të marrim obligimin se ato fusha do t'i çojmë përpara edhe do ta nxjerrën vendin. Përporosia për këtë që është i gatshëm t'i ofroj koalicion LDK-s, një kusht e ka të qartë, pra nuk mund të synoj kreun e listës dhe kandidatin për kryeministër përbashkë. Vetëm LDK do të jetë. Ne do të mesim pranë atij qëndrimi. Edhe jemi sepse ne shohim mos arsye tjetër që të veprojmë ndryshe. Dhe tash, nëse nesër ju do të ishit gatshëm që të votohet shkarkimi i kuvendit, shkohet në zgjedhje, a jeni të gatshëm të propozoni kush do të jetë kandidati i LDK-s për kryeministër? Jemi të gatshëm, por nuk jemi gatshëm ta them sot. Po jemi të gatshëm ta themi sepse nëse shkohet, do të thotë ne kemi 40 ditë. Nga momenti që shpërndat kuvendi ose nga momenti kur votohet mosbesimi, themi janë 40 ditë që të shkohet në zgjedhjet 3. Edhe gjatë aty në 40 ditëve duhet bëhen listat, duhet dorëzohen në KQZ, duhet bëhet përgatitja e materialit zgjedhor, duhet partitë politike ta bëjnë renditjen e kandidatëve. Por sigurisht keni në mendje 2-3 kandidatë, cilët mund të ishin ata që mund të ishin kandidatët ose edhe ju, ndoshta që sërish kandidoni. LDK ne kemi, mendoj se kemi zgjidhje mjaft mirë. Kemi zgjidhje të mirë dhe të profileve të ndryshme, kemi edhe të strukturave, të moshave. Në këtë rast do të nuk kemi fare të bërngosëm pra atë do të kandidat. A ka lidhje se ku janë të ranguar në LDK, pra ju si kryetar, nënkryetarët, shefi i grupit parlamentar, antari kryesisë kuvendit, a kanë këta përparësi ndaj tjerëve? Po tash përparësi, themi kështu paraprakisht të menduara, nuk mendoj se nuk do të kenë. Por do të që edhe renditjen, pastaj edhe angazhimin në pozita të ndryshme, sepse ne kur dhe bëjmë listën, ne do të mendojmë edhe për njerëz që do të fitojnë zgjedhjet për deputet kuvendit, por edhe për njerëz pastaj që do të kemi të rezervuar për kabinetin qeveritar, sepse ne dëshirojmë që përmes asaj liste në një formë të verifikojmë edhe përkrahjen e antarësisë në LDK-s edhe të votuesve tanë për njerëz që se sa meritojnë ata që mi përfaqësu, qoftë në parlament, qoftë në qeveri, prandaj ne edhe me këto kriteret që kemi përcaktuar në platformën zgjedhore, jemi mundu që edhe njërin edhe tjetrën ta rregullojmë mirë që të kemi përfaqësim të mirë edhe themi politik, edhe përfaqësim profesional, edhe përfaqësim gjinor, edhe përfaqësim moshor. A mund t'jeni ju sërish kandidat për kryetar të qeverisë në zgjedhjet e ardhshme? Për ato nuk themi s'kemi biseduar fare. Por nuk e përjashtoni si unë herën e kaluar vetë kam lëshu rrugë edhe do të në qofë se unë shoh se do të kemi një zgjidhje më të mirë, edhe zgjidhje të mirë, sepse gjithmonë ka zgjidhje më të mirë se sa që mund po zgjidhje themi që përqafohet më shumë edhe më mirë tek opinioni. Në çdo rast unë jam i gatshëm që të lëshoj pa edhe që gjejmë zgjidhjen i cili përgjigjet jo vetëm LDK-s, por i cili përgjigjet interesave të Kosovës. Për të njëjtën kohë as nuk e përjashtoni mundësinë që ju të jeni kandidat. Ju them drejtën kur se kam mendu më, do të thotë se kam mendu këtë çështje dhe s'kam menduar për të, sepse unë kam qenë një mandat e komajt në qeveri, kam e patë arsyeshme që të bëjmë ndryshime sa i përket kandidatëve që do t'jap LDK-ja dhe me këto ndryshime unë mendoj se duhet vazhdojmë të tek. Pra që t'jetë një kandidat tjetër. Të jemi kandidat do të thotë i cili është i pranueshëm, sepse ne do ta matim edhe opinionin publik se cilin kandidat opinioni publik e pranon më së miri dhe përkrah më së miri. Si do ta bëni këtë? Do të përsërisni sondazhe apo antarësi? Përmes sondazheve dhe përmes
themi, bisedave të fokusuara ose hulumtimeve të fokusuara brenda antarësisë degëve tona dhe të shohim se kanë ata e përkrahin më shumti dhe çfarë mendojnë për kandidatin tonë nesër. Edhe për kryeministër, edhe për kryetarët të LDK, sepse themi janë gjithmonë opsionet e hapura që neve do të varësisht nga interesi i partisë dhe varësisht nga uniteti i brendshëm të veprojmë në mënyrën më të mirë dhe mënyrën më demokratike. Me që përmendet edhe çështjen e kryetarit të partisë, pra është faza kur ju do të filloni me zgjedhjet e brendshme. Ne do të fillojmë vitin ardhshëm. Po. Ose në janar ose në shkurt ne do të shpallim zgjedhjet në DDK, do të fillojmë me zgjedhjen në degë të DDK-s, pastaj bën zgjedhjet në degë dhe pastaj nga degët i kemi antarët e kuvendit të LDK-s që përfaqësojnë çdo degë në Kosovë. Edhe atëherë themi kur mrim edhe i përfundojmë themi nivelin e degëve, ne do të hapim mandej edhe procesin e bisedimeve tona të brendshme, konsultive të brendshme edhe për kandidatë dhe për kryetarët të LDK-s, do thotë kush është ai që përkrahet më shumë, do thotë ku kemi një pajtueshmëri, mos them një konsensus të plot, sepse nëse bëjmë atë me konsensus në LDK gjithmonë lëmë hapësinë që do të çdo njeri që meriton që në vërtet që mendon që mund ta bëj atë punë, do të lirisht të lajmërohet me përkrahjen që duhet ta ketë, sepse ne me statut e kemi të rregulluar që ai duhet të merr 50 plus 1% votave në mënyrë që të hyjë të bëhet kandidat. Si kandidat për kryetar të LDK-s, do të mundohemi maksimalisht që ne paraprakisht para se me shku do të kemi njerëz të cilët do ta shohim se kush janë ata që përkrahen më shumë. Edhe ne do të mundohemi gjithë që ta ruajmë unitetin edhe ta kemi themi vëmendjen tek përkrahja që është. Nëse për çështjen që e përmendët ruajtje të unitetit mes ka pasur edhe nganjëherë edhe për plasje brenda LDK-s, do të mund të ishit ju sërish kandidati për kryetar? Po flas tani për procedurat edhe proceset të cilat ne do të zhvillojmë në terren. S'do të ish as tash themi në këtë pozitë kryetarit, po them kështu vetëm po ti nënshtrohesh vullnetit tim personal, sepse jam gati një vit që kam pas probleme shëndetësore dhe që e di që jam i vetëdijshëm që do të thotë edhe në punën e kryetarit të LDK-s po mund ta kryej tërësisht, sepse s'po mund dal në terren që të jem në përdek, që të jem në antarësinë e LDK-s, por themi vlerësimi ka qenë strukturave të LDK-s që është mirë që kështu të vazhdohet, që ta ruajmë kohezionin e brendshëm. Që i bie nëse sërish ju kërkohet, ju do të vazhdoni të jeni kandidat të kryetar. Çështje do ta diskutojmë, unë atë do ta deklaroj diku një muaj e gjysmë para kuvendit të LDK-s. Po nuk do ta bëjmë kundërshtim në vullnetin. Deri atëherë jam kryetari i LDK-s, por janë çështje të cilat do t'i diskutojmë. Dhe nuk do të deklaroni deri një muaj 2 se atë do të kandidoni ose jo. Do të deklarohem atëherë kur është koha që ne të diskutojmë për kryetarin e LDK-s. Tash as nuk e pohoni, as nuk e përjashtoni mundësinë. Tash do të vazhdoj ta kryej punën si duhet. Të doj një shkputje për një hapësirë publicitare, do kthehemi shpejt në pjesën e dytë. Jeni me Rubikon dhe sot intervista me zotin Isa Mustafa. Zoti Mustafa ka dhe një iniciativë të shoqërisë civile, zotit Veton Suroj dhe zotit Luan Shllaku, për diskutuar me gjithë spektrin politik për një platformë për negociata. Kam bërë disa takime deri tash, ju kanë kontaktuar ju, do të takoni? Unë kam takuar njëherë zotin Shllaku, kontaktuar ka 2 javë apo 3 javë, nuk kem biseduar me të lidhur me tryezat cilat i kanë marrë deri në këtë periudhë. S'është thonë për ndonjë iniciativë tjetër të veçantë, mirë po tani po shoh që themi ka biseda edhe tek kryeministri, edhe tek kryetari i kuvendit, edhe tek subjektet e tjera politike. Edhe unë do të bisedoj me ta si kryetari i LDK-s, sepse unë konsideroj që është mirë që për çështjet që me rëndësi vitale për vendin ne të komunikojmë sa më shumë me njëri tjetrin dhe të shohim cilat janë idetë çka mundet shoqëria civile të ofrojë, cilat janë idetë e shoqërisë civile për dialogun, çfarë përkrahje mund t'i jap shoqëria civile dialogut, përkundër asaj që unë gjithmonë mbes pranë pozicionit që duhet qeveria dhe institucionet me që dalin me votën e lirë qytetarëve, ata të jenë bartës
por në asnjë rast që kjo mos nënkuptoj që shoqëria civile, pastaj përfaqësues të bizniseve, Akademia Shkencave, pastaj përfaqësues të universiteteve e tjera të mesin jashtë këtij procesi, sepse është një proces që ju takon gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës dhe mendoj që çdo njeri prej tyre mund të më dhënë kontribut të rëndësishëm. Ka disa veprime që u ndërmarrën kohëve të fundit, qoftë nga qeveria, qoftë nga ana tjetër që u pa pra edhe dorëheqjet në veri, por fillimisht u tha se po japin dorëheqje pra kryetarët e komunave serbe për shkak të taksës prej 100%, ishte 10, u bën 100% nga qeveria e Kosovës për produktet serbe. Ju keni shprehur rezervat tuaja lidhur me mënyrën se si është bërë kjo. Pse? Cili është qëndrimi? Për këtë taksës, unë kam thonë qartë se Serbia ka merituar një taksë tillë. Dhe meriton ndoshta jo vetëm taksën për 100%, po meriton që të bojkotohen edhe mallrat e Serbisë në Kosovë. E mirat mirës do të ishte që ti bojkotojnë qytetarët e Republikës Kosovës si konsumatorët atyre produkteve, sepse gjithmonë gjenden, siç thojmë ne në ekonomi, produkte zaventësuese, do të thotë produkte që zaventsojnë një produkt që ne importojmë prej Serbisë, por për cilën lypset kohë, sepse duhet të hulumtohen trezjet, duhet të hulumtohen çmimet, natyrisht se çmimet nuk përputhen gjithmonë me ato dhe për shkak të transportit dhe për shkak të afërsisë, por edhe për shkak të themi tani traditet të importimeve disa produkteve, themi të millit nga Serbia dhe disa produkteve tjera dhe gjenden trezje tjera përmes cilave ne do të importojmë, por do të mundohemi që me importu me çmimet neta, në mënyrë që konsumatori pastaj mos ta paguajnë çmimin e taksave ose veprimeve të tilla. Unë kam thonë që vendimi ka qenë i shpejtë, ka qenë më tepër vendim populist, do të thotë që është marrë në një, sepse është ditë që qytetarët e Republikës Kosovës e përkrahin një vendim të tillë dhe meriton të përkrahet, por se nuk janë llogarit pasojat edhe refleksionet e këtij vendimi si do. Tash që janë llogarit, po duket edhe në veri, sepse ata shfrytëzojnë atë në kundërtën e kuptimit të vendimit, sepse vendimi do ta kishit ndërmarrë edhe ju një mas tillë, apo do të bëni ndonjë analizë paraprake se si dilet nga kjo situatë, me që është zotja Radinaj, kryeministri, po thotë që para njohur Serbia nuk do të hiqet taksa. Në anën tjetër kemi parë se po shtohet presioni nga Bashkimi Evropian, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që megjithatë të hiqet kjo taksë. Po tash ne kemi vështirë që me marrë vendime në Kosovë jashtë themi një kornize ose ambientit mësos, të marrëveshjes stabilizim asociimit, edhe të kontratave, edhe të marrëveshjeve që kemi, të CEFTA-s ose të marrëveshjeve tjera, edhe jashtë asaj që ne e konsiderojmë si politikë të hapur të trekut. Mirë po me Serbinë kemi probleme tjera, sepse Serbia nuk i ka respektuar kur këtë politikë të hapur tregut, sepse gjithmonë ka bën pengesa, qoftë me tabela, qoftë pengesa me origjinën e mallit, edhe pengesa tjera që ato kanë qenë probleme gjithmonë të hapura me Serbinë. Tani në këtë rast kemi kërkesa prej Shtetit Bashkuar të Amerikës, ka kërkesa prej Bashkimit Evropian, kemi pas kërkesë prej qeverisë gjermane. Ka tani shfrytëzim, siç thash, të kësaj takse nga serbët. Duhet qëndruar, duhet mos lëshuar pavarësisht presioneve? Unë mendoj se duhet të mohet taksa, sepse është vullë dhe nuk është deri njohje nga Serbia. Tash është deri njohjen apo jo, është çështje tjetër, sepse nëse ne themi deri njohjen nga Serbia, e Vučići pastaj thotë që unë si unë kur edhe nuk bisedoj me juve, s'bëj dialog për me ju njoftë derisa të është taksa, mendoj metet problemi, themi kujt i besohet, aty besohet qeverisë tonë, aty besohet atë çka thot Serbia, ne mi bindun që themi kjo çështje duhet ka përcehet edhe me ndërhyrje të komunitetit ndërkombëtar, në mënyrë që Serbia të parandalojë dhe të ndalet me veprimet që po i merr kundër Kosovës, kundër pavarësisë Kosovës, kundër shtetit një kompromis të Kosovës, sepse nuk mundemi themi hajt po tërhiqemi ne sepse po kërkon Bashkimi Evropian në Shtetet Bashkuar të Amerikës, Serbia po vazhdon prapë me të vetë. E tash vënia kushteve në këtë rast ose datave është çështje, unë mendoj prapë, e cila duhet matet mirë, sepse doli që edhe taksa nuk ka qenë bashkë menduar me 100% fillim,
për njëni ka thonë 30%, pastaj tjetri ka thonë njën kof 30 me bojna 100%, këta po thonë që kemi llogarit pasojat, po të nashti i ke llogarit pasojat për 30, por si ke llogarit për 100. Mirë po, janë çështje tjera, tash janë çështje do të thotë ne kemi hyrë këte, edhe mendoj se edhe qeveria do të me qenë konzistente në këtë aspekt, por gjithsesi pa marrë diçka të mos shoj pe, jo domosdoshmërisht njohjen, por duhet. Po ne duhet tani të bisedojmë me Bashkimin Evropian, edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me gjithë që po kërkojnë, themi të unë se kam lexuar këtë letrën që kryeministja Radina jo ka dërguar vendeve të Bashkimit Evropian, me pa do të thotë se si janë arsyetuar gjitha veprimet e Serbisë dhe themi situata në cilën qeveria jonë ka qenë e detyruar që të merrni vendim të tillë. Dhe janë çështje të cilat mos bën si çështjet që bërthemi nga afekti ose që bërthemi nga ajo se ne jemi dëshpëruar që nuk na kanë pranuar Interpol. Unë kam thonë se për këtë Interpolit, nëse si mi pranuar si vjet na pranuam. Prapë të s'mundet kërkosh më na ndalu që ne mos të pranohemi edhe mos të antarësohemi në Interpol, por problemi është që Serbia nuk është çështja që ata na penguan vetëm në Interpol, ata po veprojnë në mënyrë drejt për drejt për cënimin e shtetit Kosovës edhe për zhbërjen e këtij shteti. Tash me veriun ne kemi probleme. Me veriun po shoh se çka duhet bën këtë situatë. Unë po shoh se qeveria është totalisht neglizhente sa i përket veriut, edhe parlamenti është neglizhent sa i përket. Çka do të kishit bërë ju sikur të ishit kryeministër? Duhet tulet qeveria dhe ta analizojë atë gjendje. Ne s'mund të pranojmë që ne themi se s'po ndodh kurrë, ose se nuk janë bashkë të vërtet ato tërheqjet, kryetarëve të komunave, ose ata e kanë thonë tërheqje në emër të Kosovës edhe me to hisë në emër të Kosovës, ato janë çështje të tjera. Do thotë një tërheqje të tillë ti s'mundesh m'ia pranu, s'mund m'ia pranu letrën. Mirë, po fakti është që ai nuk është vepruar si kryetari i komunës. Edhe fakti është që nesër dikush nga Beogradi mund është ashtu siç kanë vepruar përpara, me vendimet të qeverisë Beogradit me të caktuar koordinatorët ose kryetarët paralel të komunave në veri të vendit. Është ky rrezik real thonë. Është rrezik real, dhe ato pastaj dalin nga juridiksioni që kemi shtyr ne, me mzi kemi shtyr ne. Do të thotë që ata të hynë zgjedhje edhe të jenë kryetar legal, cilë veprojnë në bazë të ligjeve të Kosovës, cilë të respektojnë ligjin mbi buxhetin e Kosovës edhe shpenzimet e bojnë bazë ligjit, edhe cilë nga dalë referojnë edhe raportojnë qeverisë Republikës Kosovës. Tash duhet të analizohet ai gjendje. A është opsion që të shpallën zgjedhjet e reja atje, që të shkohet me hapa më radikal, pra të respektohet ligji? Tash opsione duhet gjithsesi të matet, mirë po shoh se tash ka më tepër insistime në çështje formale, që do të ato çështje formale të kapërcejnë, mirë po nëse do të ti nuk ke kryetar të komunave atje, do të shpallen, zgjedhjet duhet të shpallen. Sa duhet pritur? Tash më bën. Mendoj se është e përcaktuar me ligj koha, është e përcaktuar me ligj, mirë po me ligj është e përcaktuar periudha, themi 10 ditore prej paralajmërimit të dorëheqjes që do të ndërmirën masë. Tash e kemi në një situatë tjetër që është e pa rregull që KQZ-ja nuk është funksionale, Komisioni Qendror Zgjedhor, sepse presidenti vendi ka bllokuar atë me një kërkesë që ja ka bërë gjykatës kushtetuese lidhur me atë se si duhet përfaqësohen partitë politike në KQZ, a në bazë të asaj çfarë dalin nga zgjedhjet apo të grupeve parlamentare të cilat formohen mas zgjedhjeve. Çështja është e rregulluar me ligj, po presidenti ka pas disa interesa të veta dhe si duket për ato arsye edhe ka bllokuar atë. Tash ne kemi një përgjigje të gjykatës kushtetuese, mendoj se presidenti tash do ta zhbllokojë këtë situatë. Është ose të kthehen ata si kryetar ose të shpallën zgjedhjet e reja. Shpallën zgjedhjet është detyrë e tij që duhet së bashku me qeverinë, së bashku me Ministrinë e Administrimit të Pushtetit Lokal ta shohin se është gjendja ose duhet shpallën zgjedhjet, mirë po kur shpallën zgjedhjet, ne do ta kemi parasysh në gjë se a mund të shtyjmë ata njerëz në zgjedhje apo jo, edhe përmes ka mundësi që të bojkotohen zgjedhjet. Cilat janë, sepse ka mundësi që gjithmonë të bojkotohen zgjedhjet. Tani ata kanë filluar një farë politike paqësore ta zhvillojnë. Do të thotë që është edhe për komunitetin ndërkombëtar është mjaft atraktive, sepse po thonë ne nuk zhvillojmë dhunë, ne po heqim, kemi problemin e bukës, kemi problemin e ushqimit, kemi problemin e do të thotë të drejtave tona elementare, nuk kemi barna, se kemi këtë, dhe do të thotë ato lanë për shtypje. Mo kjo po më kthen, themi në vitet 80-ta kur patan fillu lëvizjet e para serbe. Këtu do të thotë në formë tillë
Po të në fillu edhe në qofë se jogurt revolucionin pastaj. Po, edhe në qofë se ajo pastaj lehet që të skalon, do të ketë probleme se si me vu në kontrol. Dhe ju po vlerësoni se institucionet nuk janë duke marrë seriozisht. Ato që s'po marrin seriozisht, dhe ato nuk po marrin veprime. Veprimet do të marrin vetëm. Kush janë përgjegjësit? Zotja Radina i zoti Paç. Në këtë rast, në qoftë se kështu lehet situata, kjo do të thotë që praktikisht institucionet e Republikës Kosovës, edhe qeveria, edhe parlamenti, edhe presidenti, janë pajtuar që e pjesë e Kosovës të ndahet. Sepse kjo kemi thënë edhe më herët që në një farë institucionet janë duke mbështetur. Është një paralajmërim i ndarjes. Dhe në qofë se nuk merret kur farmase, por rrihet dur kjo që dhe bëjmë se herë në atë çfarë po ndodh në veri, do të thotë që ne praktikisht po shohim një lloj, një politikë të ndarjes, sepse pse komuna tjera, 6 komuna tjera në jug të vendit nuk po marrin veprime të tilla. Pse po marrin vetëm ata në veri të vendit, sepse në qofë se themi taksa për 100% i ndikon negativisht tek popullata sërbe, atëherë ndikon edhe në Graçanic, edhe në vendet e tjera, dhe jo vetëm Zubin, po të në Mitrovicën, në Veriutën, Leposavicën, në po thoni, i bie që Ramush Haradinaj, si kryeministër, nuk po arrin na bind se është kundër ndarjes Kosovës vetëm me deklaratat e forta që po jep. Duhet veprime konkrete. Unë nuk dyshoj tash në deklaratat e tij, nuk dyshoj, nuk s'kam arsye të dyshoj që më thonë se nuk e ka seriozisht atë që e thot. Mirë, po ajo nuk e mbulon. Ajo nuk e mbulon, sepse në qoftë se neve shohim që një lloj ndonjë po na ndodh në veri të vendit, nuk marrim për farmase, ne kot themi se ne kundërshtojmë idenë e presidentit Thaçi për korrigjim të kufeve. Sepse ne praktikisht duhet ta tregojmë përmes mosveprimit tonë, ne në një formë po i kontribuojmë edhe po ushqejmë atë ide. Dhe kjo po ndodh, edhe me mosveprimin e qeverisë dhe zotit Haradinaj. Edhe të kuvendit, sepse dhe kuvendit do t'ullet, do të na nuk kemi, vetë LDK-ja ka kërku dje, themi temën e liberalizimit ose mos liberalizimit që diskutohet në parlament, kërkohet përgjegjësi për qeverisë. Po unë jam shumë i bindur që edhe LDK-ja, edhe vetëvendosja, edhe PSD-ja, edhe partitë në pozitë, është dashur me bëni një kërkesë që ata në kuvend me kërku që me një mbledhjet urgjente të kuvendit trajtohet gjendja në veri të vendit edhe të propozohet çka më bë me veriun e vendit, sepse s'mund bëjmë se herë edhe të themi se janë 4 kryetarë të komunave aty, janë të rëndësishëm apo s'janë të rëndësishëm, është punë krejt tjetër. Problemi është pse neve na ndodhet që vetëm në veri të vendit të japin dorëheqje kryetarët e komunave, pse ndodhet që vetëm veri të vendit kryetarët e komunave të merr ta bëjnë një marrëveshje ose një rezolut me cilën ata deklarojnë se do t'i ndërprejnë komunikimin me Prishtinën. Prishtinën ata e konsiderojnë kryeqytetin e Republikës Kosovës përkatësisht institucionet qendrore të Republikës Kosovës, edhe pse kemi pasur, unë s'po di tash a ka ndodhur apo jo përfundimisht, edhe dorëheqje të gjyqtarëve dhe prokurorëve në gjykatat edhe në prokurorinë që mbulon veriun e vendit. Kjo do të thotë që institucionet atje praktikisht nuk po veprojnë institucionet tona. Në qoftë se veprojmë tonat, atëherë fillojnë me vepru tjerat. Ka pas një ide të kryetarit të komunës së Mitrovicës Jugut që të bashkohet dhe ai të bëhet kryetar edhe i komunës së Mitrovicës së Veriut. Si e keni parë këtë iniciativë? Tash themi si iniciativa e mund të jepet iniciativë sepse ligji e mundson iniciativa të lloj-llojshme, po unë do të pajtohesha në këtë rast me kryeministrin i cili edhe para 2 ditësh se ai do të kujdeset për komunën e vet, sepse ai s'mund vendos për komunën tjetër. Këto janë komunat të cilat janë themeluar me pakonatisarit. Nuk është serioze kjo iniciativë? Po serioze për mua është fare, do të thotë është prap folklorike, është populliste, është mirë me ndodh. Do të kisha dëshirë që mos të kemi 2 komuna të Mitrovicës, ta kemi ne s'ka Mitrovicë në veri dhe Mitrovicë në jug, mirë po vetë themi pakoja edhe vetë dialogu që është zhvilluar në Vjenë ka prodhu marrëveshje të tillë për arsye të një kujdesi që është dhënë atëherë për popullatën jo shumicën në Kosovë, edhe për atë se është llogaritë që atë do ta pranoj Këshilli i Sigurimit, do ta pranoj Serbia dhe me atë ne praktikisht do ta përmbyllim këtë çështje të pavarësisë Republikës Kosovë dhe shtetësisë të Kosovës. Mirë është që do të thotë një pjesë e territorit të komunës të kësaj të Agim Bahtirit
nuk është vetëm këne hibrit, por është edhe ndeje hibrit, edhe atë kemi vërtetu ne, sepse është dashtë që të kërkojmë hartat edhe njerë kur kemi qenë dialog në Vijen, sepse atër ka pas propozime që të shvendoset kufinë, ne si mi pajtu që të lume, si mi vazhdu, si mi pajtu që të bëhet të lume, por komunat si tilla mbesin, por ato komunat të Kosovës, janë të Republikës Kosovës, pa marrë parasysh se a jetojnë ma shumë Sërba, po ma shumë Shqiptarë në një komunë, ato në komunë është teritoriuni dhe ne zgudzojmë që themi të heqim dorë në asnjë rast prej përgjegjësisë tonë në kontrollin e territorit edhe sepse është çështje sovraniteti, do thotë apo ushtron përgjegjësinë institucionet e Republikës Kosovës në territorit tonë apo jo. 14 dhjetor është paralajmëruar votimi në kuvent për transformimin e FSK-s. Erdhën disa deklarata të fuqishme, njëra nga to është edhe sekretarit përgjithshëm NATO-s Stoltenberg, i cili, po citoj, thot një veprim i tillë është në kohë të gabuar, kjo shkon në kundërshtim me këshillat e shumë aleatëve nga NATO dhe kjo mund të ketë pasoja serioze për të ardhmen e integrimeve euroatlantike të Kosovës. Çka duhet bërë? Po tash ne si LDK, unë vetë kam thonë, do të të emën të LDK-s që ne llogarisim se qeveria jonë, edhe qësionet tona i kanë zgjidhur paraprakisht çështjet me NATO-n, edhe me miqton, me aleatët tonë ndërkombëtar, themi kur është dhënë iniciativa për themelimin e ushtrisë ose për ndrimin e mandatit të FSK-s. Edhe unë prapë mbetem të besoj që edhe kryeministri, edhe presidenti, sepse presidenti është komandant suprem i forcave të armatosura, tash ne mund të themi dojmë se dojmë, bëjmë se bëjmë, mirë po kushtetuta atë një si komandant suprem të forcave të armatosur dhe kjo është FSK-ja jonë. Tani mund me qenë FSK-ja jonë, mas datës 14, do të që merr kompetenca ose përgjegjësi ma shumë se sa që ka sot, ato që po themi janë përgjegjësi të ushtrisë ose përgjegjësi të mbrojtjes, unë vlerësoj se themi në këtë rast Kosova duhet të vazhdojë me themelimin e ushtrisë. Pavarësisht këtyre deklaratave. Por ashtu vlerësoj se qeveria, presidenti edhe institucionet e Republikës Kosovës duhet të kontaktojnë shpejt NATO-n, Shtetet e Bashkimit Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në mënyrë që ta koordinojnë këtë çështje edhe ne pastaj me një harmoni ose me një pajtoshmëri të tyre të vendosim me datën 14, do të thotë për atë që e lejon kushtetuta. Kushtetuta e një FSK-n, sepse ne s'kemi bën ndryshimet kushtetutës, e një mandatin e FSK-s, e një mandatin mbrojtës të FSK-s, dhe unë mendoj që tash është ajo kompetencë mbrojtjes të fuqizuar me këto LDK-ja do të jap votat. Me këto ligje LDK-ja do të jap votat. Ne do të japim votat. Është pastaj përgjegjësi e qeverisë, ministrisë, FSK-s, e presidentit si komandant suprem i forcave që themi të kontaktoj komunitetin ndërkombëtar, këto qendra vendimarrjes ndërkombëtare, mos na ndodh nesër që pasi që ne e bëjmë ushtrinë tonë, pastaj NATO del edhe të japë themi të kushte krejtësisht tjera ose themi ta kontestoj bashkëpunimin sepse natyrisht se na nevojitet një ushtri, po na nevojitet ushtri e cila do të jetë në koordinim me NATO-n edhe pjesë nesër e NATO-s. Jemi fare në fund, ishte edhe një takim i dy qeverive dhe bëri buj një deklaratë kryeministrit të Shqipërisë zoti Edi Rama, i cili duke folur për çështjet kur u pyet për idetë për korrigjimit kufive, shkëmbimit territoreve, tha se kush e quan Hashim Thashin tradhtar është gomar. Si e keni parë këtë deklaratë? Pas që tha shumë lehtë, tha lehtë, se di sa ka menduar mirë apo jo. Themi ne tash në Kosovë kemi një mentalitet pak më tjetër se sa që mund ta ketë Rama në Shqipëri. Themi jemi dy palë, jemi shqiptarë, mirë, po pak me mentalitetet që dallojmë ne, nuk do të preferonim, themi. As ti thojmë dikujt tradhtar, as ti thojmë dikujt gomar, ne ma shumë preferojmë që ti bëjmë, themi, vrejtje dikujt që mos të hynë, do të në zonën në një zonë tillë, themi, të cilësimeve, sepse janë cilësime trana, janë cilësime të pamatuna, qoftë edhe nga një kryeministri i Shqipërisë që ne respektojmë, kam bashkëpunuar me deklarate pamatur. Pamatur. Unë kam bashkëpunuar me zotin Rama, themi një kohë, kemi pas bashkëpunim mjaft sinqert, bashkëpunim korrekt,
Mirë, po ai bashkëpunim themi ka përfunduar aty dhe nuk kemi ardhur në situatë që as unë ta lëndoj ose ta ofendoj diken nga Shqipëria, sa të ofendoj diken nga Kosova, sepse mendoj se ne do të fuqizojmë maksimalisht relacionet tona, por në asnjë rast të mos japim cilësime të tilla, të cilat pastaj lënë përshtypje mjaft keqe. Sa Mustafa, i falenderit shumë për mundësinë që ta bëjmë këtë intervistë. Faleminderit shumë që keni ardhur. Merci, Faleminderit. Ky emision mbështetet nga Birra Pea, Bini, Kava, Interex dhe Vala.